Forcat e shumta të policie të FNSH-s kanë bërritur ditën e sotme në Vlorë në mbështetje të IKMT, e cila ka nisur punën për prishjen e objekteve përgjatë të bregdetit të Vlorës. Rreth 60 objekte janë në plan për të prishur dhe për të lënë hapësirë plazheve publike. Aksioni Inspektoriatit Kombëtar të Mjedisit për shembjen e 60 objekteve në radhim është shoqëruar me tensione mes banorëve dhe forcave të policisë. Kjo pasi aksioni ka hasur në kundërshtimin e pronarëve të bizneseve, të cilët kanë kundërshtuar vijimin e tij. Një prej fadromave e cila ka qenë duke bërë pastrimin e zonës bregdetare është bllokuar brenda në ujë, ku është rrethuar nga pronarët e bizneseve dhe familjarët e tyre. Banorët janë shprehur se nuk janë kundër shembjeve, por kërkojnë dëmshpërblim dhe të njihen gjithashtu me projektin. Forca të shumta policie dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë përritur në zonën ku po zhvillohet aksioni për të shmangur një përplasje të mundshme me spalve. IKMT-ja është shprehur se i ka njoftuar të gjithë banorët për këtë aksion. Rezistenca e tyre ka bërë që të ndërpritet aksioni deri në sqarimin e situatës. Në fillim të muajit shtator, IKMT nisi aksionin për prishjen e ndërtesave në Bregdet, duke nisur nga zona e ujit të ftohtë, aty ku është parashikuar projekti i lungomarrjes 2 që do të shtrihet deri në afërsi të tunelit në Vlorë. Shembja e objekteve përgjatë Bregdetit kryet në kuadër të rehabilitimit të zonës dhe Bregdetit, por edhe lirimin e hapësirave në Bregdet. Aksioni i IKMT-s në Vlorë ka startuar prej ditëve të para të muajit shtator.